shqiptarë, nuk jetojmë nishu. Ne jemi të rrethuar me të tjerë. Dhe si kur fëmijët tonë t'i ndojnë këto vlera, për cilat po flet ti, që janë vlera shumë racionale, unë jam në rregull. Por fëmijët tonë nuk i shohin kështu. Për shkak të fëmijët tonë, gras, ne kemi debatin edhe sot nëse futesh edhe lexon në TikTok-ët serb, Instagramin serb, Facebook-un serb, sheh aty ide që Skënderbeu është i yni ata thonë sepse pretendojnë që një linje ti familjare nga ana e tëmës mund të jetë serbe. Që do mund të jetë, se princat janë martuar me princa, ne nuk e dimë atë punë. Edhe nuk është një problem ajo qashtë, edhe çka flisë edhe profesor Mil. Por kur flet me ta, ata pretendojnë që çdo njeri që ndonjëherë ka qenë ortodoks, flasim, shkumbin e sipër, është serb. Këtu e 1000 vjet më herët. Domethënë, ata pretendojnë që në betejën e Kosovës ka pas vetëm serb dhe otoman dhe s'ka pas askush tjetër, që identiteti serb është i njëjtë si tani, si para 1000 vjetësh. Nuk e pranojnë këtë lloj diskutimi që po e bën ti. Edhe këtë gjë nuk e bëjnë vetëm njerëzit e rëndomt dhe ata që nuk kanë lexuar, e bëjnë edhe akademikët. E bëjnë edhe njerëzit që duhet me udhëheqë një farë forme diskursin publik. Tash përballë kësaj, ti e fiton idenë që Mustafa ose është naiv, ose ka një agjend tjetër. Do të thonë, kështu njerëzit e mendojnë këtë çështje. Por si është vendi, duhet po ku vendi. Nëse ne dëshirojmë të pranojmë disa fakte që janë shumë racionale, atë le të pranojnë edhe të tjerët, por ndryshe unë jam budall.